Përshëndetje të dashur miq, mirë se vini në takimin ton të përditshëm me ditë pas dite. Jemi këtu në studio numër 1 të Radio Televizionit Publik Shqiptar dhe në Radio Tirana 2 në tavolinën time Santana Suada Klajdi, përshëndetje. Dhe në fakt do ta çelim këtë emision të sotëm me një vajzë të re, por shumë të talentuar, e cila në fakt vjen nga bota e muzikës. Ajo është Ana Kodra, përshëndetje, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi të kemi këtu. Ana është vërtet një zë i ri, por shumë premtues, e cila në fakt Ka një titull pikant që kemi vendosur sot për Anën. Dhe titullohet, asnjë djalë nuk i meriton lotët e Ana Kodrës. Wow. Është një mesaj, për të gjithë një mesaj. Asnjë djalë nuk i meriton në fakt lotët e asnjë vajze, por, ama, sigurisht kur kthehen në vepra muzikore dhe kur kthehen në këngë, tingëllojnë ndryshe, japin mesazhe që prekin zemrat dhe nga ndonjëherë edhe i personalizojmë. Po. Jam mirë se na erdha këtu. Shumë faleminderit për ftesën. Është kaq shumë e talentuar, edhe unë e mbaj mend që të vogël ka dalë në talent show, edhe kur e pash që ditën kur erdhi Erika Iglesias, ti kishe promovova albumin tënd me 10 këngë, këtë ditë është shërritur kaq shumë, ka shkuar 16. Megjithatë, le të ndjejmë këtë këngë. Një album me 10. Që sa po tha dhe Fjodora, sepse është shumë bukur dhe Ana i kryon vet këngët e saj, dhe vetën edhe tekstin, muzikën, gjitha. Dhe gjithka. Ka shumë kurioz, dhe leta ndirë. Shkush në fakt, po të të shosh dhe ty aty, dhe vetën ai që vogël, ai që brisht, ai që talentuar, sigurisht është vërtet impresionuese, komplimente për këngën e re. Shumë faleminderit. Po një album të tërë që 16 vjeç. Po, ndoshta pafat artiste. Nuk e di. Tani, ha tani me të gjithë gjitha. Si nisi si ide, pse solle një album, janë 11 këngë, të gjitha në anglisht. Gjithmonë që e vogël, po, që e vogël kam pasur një dëshirë shumë të madhe për muzikën, e adhuroja. Edhe lëvizja gjëra në përshtëpi, thoya, "Ua, mami, çfarë muzike, shiko pak." Për shumë. Ua, shingull. Edhe u rrita, fillova të shkoja në për spektakle të ndryshme këtu. Unë kam shkuar në çdo vend këtu. S'kam. S'kam spektakle. Po. Kurse për spektaklet e tjera, do më thënë, kam shënë shumë e vogël. Më e vogël se të vojë, si për shumë, tu si ke vale, si isha... 2015. Po, 7 vjetë. Po, prandaj, së të më bëjë mund se 7 vjetë, sigurisht. Unë kam gjitha të vite në skenë, kështë që. Kështë që e familiarizuar me muzikën dhe me skenën. Dhe albumi? Albumi... Sa ko të desh, sa ko ke punuar? Albumi e kam këshu me teka, si të më vi. Në fillim e fillova 13 vjeç me këngën e parë. Pa. Që më duk, wow, në kontime. Kontime, se kur ka qënë. Ujo, për para 3 vitesh, pa? Para 3 vitesh, edhe u bë këshu në familje, po e qonin të gjithë njëri tjetrit. Ana ka bërë album, wow! Po që ka qënë i vështirë për të bërë, se jo vetëm nga tekstet, duhet gjej melodit e dura, duhet t'i orkestroje. Kusht të ka ndimuar, sepse albumi është një, më këti është diçka shumë e madhe, sot artistet janë duke bërë albume çdo ditë. Johana Sopi bëri një koncert që promovoi të gjithë karrierën e saj. Ledri Vula solli një album. Elvana Gjata që ti e ke edhe shumë qejf se pash në Instagram që kishe një foto me të, erdhi në një koncert. Ndërkohë kishim Erika Iglesias në Tiranë dhe paralelisht me Erika Iglesias kishim një 16 vjeçare, shumë të talentuar, me 30 çmime. Madje dua të pyes, ka vajtur 31 apo janë akoma 30? 35. 35, okay. Kështu që më thuaj, të gjitha emocionet, si punove këngët, gjithçka, dua të di, jam kurioza. E nisa, në më thënë, e vogël, 13 vjeç, e mbarova para as 5 ditësh që kam bërë këngën e fundit. Prandaj nuk i bëra të 11-ta këngët, i bëra të 10-ta, sepse një këngë e kisha shumë të freskët dhe s'më kujtohesh as tekstin. Me vërtetë. Zakonisht i bëj vetë të gjitha, tekst, melodi, tonë. Por, kur ngec në herë, sepse është përgjithësi shumë e madhe të bësh gjitha të këngë, shkoj te mami, sepse mami ka mbërruar për Gjulit Rësi. Edhe ndihmon ajo me tekst. Po, tekstet i bën në anglisht, apo... Në anglisht, në anglisht. Nuk është se kam në i problem, në të... Se nuk i bën në Shqip, ka të shumë një pyke... Nga që... Nga bashkëmoshatarët.
Jo, jo, nga që jam e prirur, jam e prirur për të ikur në Amerikë dhe... Ka synimin atje dhe qarë. Që vogël atje. Di që keni marrë një vizë për të shkuar në Amerikë dhe jo vetëm ti, po dhe mami që do të të shoqëroj. Na tregu pak më shumë për këtë projektim. Se prandaj dhe këngë ti bërët gjitha në anglisht, vlente për të ardhmen tënde atje? Po, vlente për andej, sepse viza jonë është viza e talentit, nëse, extraordinary, dhe mund të që të ri sa të dua në Amerikë, duke pasur një gjë për të punuar, e zemë. Duke të nëtuar pra të aplikosh dhe të provosh vetën atje në studio, në... Po, në për studio, në për koncerte, festivale. Kurse mami ka marrë shoqëruesin e talentit. Shoqëruesin, se nuk do të shkojë vetëm sa minorenë. Sigurisht, edhe shumë e vogël, nuk diskutoj. Edhe pas e ka ardhur motra, babi. Dhe gjithë e familjes është dhe në Amerikë tani. Tani jemi New York. New York. Të prirë për New York. Tani qendër të botës. Aty ku është dhe më e vështirë, ka krau tjetër. Ti si duhet? Është vështirë, po. Tani, nëse këtu kam 90% shansë që do bëhem këngëtare, atje... Atje është sfida është e madhe, se të nuk e ka vetën e vetën. Atje nuk e di fare, sa unë të tjenë. Aktualisht farë po bëni atje? Atje, unë akoma nuk kam shkuar njerë. Nuk mund të them që jam e sigur që do bëhem dikushi, sepse nuk e di a do bëhem dikushi, dhe prirët i kam... Nuk synoj shumë lartë. Po ti e di shumë që Justin Bieber thjesht hodhi ca këngë në YouTube dhe u bë një nga hyjet më të mëdhenj në botës. Pra njëri që e ka pasion do të punoj edhe si kur të mos jetë Amerika, tregu shqiptar për ty tashmë është i sigur, sepse ti e ke të sigur. E ke shtëpin... Më të këthejmë në kur të dua. Një qitë më ndër me shumë sukses. Me gjitha të këtë historinë të ndë, ja të regove Rita Orës, kura jo erdi në Shqipëri. Edhe ajo t'i tregoj vështirësit e saj, që nuk ishte që në aspak e letë. Ka qënë e vështirë, po. Sa shpërndzuse ishte për ty, ajo biset me një ju ndërkomtar? Unë doja të dija, gjithmonë kam dashur të di se si arrina është lartë një person, që e fillon nga zero. Dhe e pyesja, më përgjigja, është person me shumë këmë në tokë, dhe shumë e ditur për... Nuk di se ta shpjegoj. Përfushën për është, po. Përfushën dhjetë dhe shumë mirë me ta. Unë inspirova shumë. Është Rita Ora një nga artistit të tuat preferuara? Po, normal. O, Dua Lipa? Edhe Dua Lipa. Tjetër, natë, një e mërë tjetër. Elvana Gjata, Elvan Skënderaj, Fjormë Majesi. Me ndonjërin dhe këta nuk e të nduar fare të kesh në i bashkëpunim, në i takim, në i një përbalje me këngët e tua? Jam munduar të bëj bashkëpunime me ata, po... Janë të vështira? Jo, vetëm janë të vështira, po i kemi edhe disa kështu pending, që po prese. Në fritje. Ama të koncert jo, që ne duhet të ndjekim një moment, për të kuptuar pak edhe si ka ishë në atmosfera, ishte eftuar speciale Irma Libohova. Pse zjo dhe Irmën edhe jo ndo një artist tjetër? Sepse Irma është një nga artistet, jo vetëm të sinqerta, po që një nga artistet që dua më shumë, që e vogël e kam dashur shumë. Në qëfar të pëlqenë zëri, qëfar, këngët? Më pëlqenë që asë njëherë nuk e ka humbur gjallërin, po, bra. Vërtet njëri energjit e zakonshme dhe një zët e jash zakonshme, sigurisht Irma Libohova, që gjithmonë i kam bështetur talentet e rinjë. Po, edhe ajo, unë e du shumë Irmën, edhe e më do shumë, që... Mirë, letë ndjeni një moment nga koncerti Janës, për të kuptuar si ka qenë ajo mbrëmje, dhe pasaj për të folur prapë për emocionet të promovimit të albumit të saj të parë. Ja, dhe një këngë shqiptare, të gjithë repertorin të ndë anglisht. Pse loti që pikon me Irmë? Nuk e di, më ka pëlqyer shumë si bashkëpunim që kam bërë, se e kemi kënduar edhe kur kam qenë e vogël. Edhe të dyjave në ka pëlqyer, nuk e di, na kombinojnë zërat në atë këngë. Ana, jam kurios, përgjithsisht ti që kur e qenë e vogël, deri 13-14 ke kënduar këngë të famshme. Por të të tjerëve, përjashtoj këtu Albanian Eurovisionin, dhe me thënë që vajtë e përfajsove, tani që ke një album të ndin, si është të kënosh këngët e tua? Dhe për më tepër të shkruar nga ty? Të koncerti im kam pasur shumë emocione, nuk e di pëse, se mos më ndodhë në herë që të kem emocione.
fillova po dridhesha, nuk edhe s'është e vështirë që të dalësh në publik dhe të këndosh këngë që ke bërë vetë dhe të mos kesh frikë që do gjykohesh. Këtë këtë preferuarën, se pashë i kishe shumë zhërë. Po, rrëmat të ndryshme, në fakt, të cilat i kishe krijuar vetë. Pak hip-hop, kjo në moment të parë e mbi? Po, e preferuarë ime është kjo e fundit që dëgjuat për para. Hip-hop, në rrëmën pop. Po, Villën e ka imin kënga. S'kam shumë kohë që kam shkuetur. Është ajo e Fresta fare? Jo, ajo e Fresta nuk u këndua fare, nuk arrije dot. Do ta bësh me klipat apo çfarë? Apo të gjitha janë me klip, të gjitha bëhen me klip, po. Prandaj albumi do të prezantohen me klip, pra. Me klip, të gjitha. Tani për pjesën e klipit jam kurioz, sepse një klip e kishim. Po, një klip. Por kush e realizon klipin? Se këtu nuk e bën vetë. Babi. Mi ka ndërë ca pun kjo, se gjitha vetë nuk mund t'i bëj 16 vjetë. Babi, babi, është në gjerë. Redaktimi. Mami, redaktimi. Kam përshime në gjithë familja, është vënë në dispozicion të talentit të... Motra rrinë në shpi, nuk e di, motra është shumë, sa për pamje. Se, motra dhe motra, mi kam lirë muzikë, apo me piano. Jo, motra mund bëhet modele, po deshi. Ana, si ishte përfajsimi në Eurosong? Si u ndjeve ti në Junior Eurosong? Eurovision Contest. Nuk e prisja. Po. Si u ndjeve atje? Ishte okay, ishte shumë bukur. Sigurisht që vendi nuk ishte në një wow, që kemi hyrë në pesë që e zem. Po, prapë se prapë, ishte një eksperiencë që nuk do të harroj asnjëherë. Që aq e vogël dhe të kisha aq shumë vëmendje, kujdese në detaje, e zem, nuk e di, isha ndjerë si princeshë. Ti vetë me këngën, çfarë mendon se të penalizoj ose që arritë ta bësh mirë në aspektin artistik? Në aspektin artistik nuk kam pasur asnjëherë probleme. Ke dhënë maksimumin tënd. Po, maksimumin tim. Edhe maksimumin anglishtës që kam pasur 11 vjeç. Sigurisht. E kam kënaq. Po një gjë, çfarë than atje? Më thonin që kur të vish, kur të bësh mosha e dur, hajde prapë, 16, edhe hajde prapë tek Eurosongu i të rriturve, do të presim të gjithë. Po ishte një ndarje kështu shumë emocionale, të gjithë si staff, të gjithë. Sepse në Shqipëri kur ti fitove Albania Junior Eurovision, u mendua që mund të fitoj edhe atje. Po, mendua. Për shkak potencialit zërit edhe atyre që kishe fituar. Sepse unë në Shqipëri kam fituar dy festivale me atë të njëjtën këngë. Kam fituar të Shkodrës me zhvillimin e parë. Po, dhe më pas u bë ai Junior Eurovision në Albin, në Tirana. Në Shkodër fitova çmimin e parë për vokalin dhe çmimin e parë për këngën. Kurse në Tiranë fitova çmimin e parë për këngën që më çoi në Eurovision. Kështu që po pristin diçka po. Tani je 16 vjeç. Tani jam 16 vjeç. Nuk ke menduar të bësh një këngë për festival, pse jo ta provosh? Me që ata të presin atje? Tani i bje është... Apo doli këtë pjesë Amerikës? Doli një gjë tjetër dhe nuk e di tani që të bëhet për Eurovisionin. Edhe pse më kanë thënë, kupton? Në i ditë. Që ka edhe orkestrus që e ka një ditë të bukur, mund të shkoj prapë me i këngë time. Sa bukur që të në i ditë të bukur, mund të shkoj prapë, të bësh vetë këte. Po, në këngën time, përndaj. Po mirë, po tani që do shkosh në Amerikë, e menduar talent show atje, American Got Talent, ka pa fund, voice ti ndoshta. Unë në fakt doja që të futesha tek American Got Talent, ose tek America's Idol, sepse aty... Ka që t'indi dalimi aty. Po, aty dalin mëse shumë t'i këngtarët, ose këngtarët. Zbulimi talentëve. Po. Tani, nuk e dim që do bëhet, unë e kam e shumë qef, e kam pasion. I ke frikë ti këto sfidat? Dhe si do mos tani që do shkosh një shtetë shumë të madhë? I kam qef. I ke qef. I shion. Dua gjithmonë që të kem, më thënë, diçka që... Të të për në adrenalin. Po, kam qef, është adrenalin. Po, mire, unë jam shumë kurioze, që ne asë në djenë nuk e meriton dhe ato të anës, ku është janë ta? Këngën e ka shkuar vetë, që ishë mos të thuaj të është i... Oshtë kënga tani? Oshtë kënga. Po në normalisht, që asë ndja nuk i meriton lotë e mija. Po, është të nga ku shumë zëvash më shumë? Nga histori që dëgjoni me njëri tjetëve në klasë, nga njëra që mund dëgjosh? Po, edhe ato.
Po varet, se un kam shoqëri me shumë drama, dëgjoj, shkruaj. Sa e më nga pak, i vjen nga pak shokëve dhe shoqeve. Më thot ma shoqe, un dava, ua, me vërtet që ndodhi. Edhe shumë nga pak, nga të tjetër. Pra shoqe një fabul. Shiko, ti e digje në moshën e dur për të bërë, për të shkuar dhe për të bërë sukses, jashtë. Ti e fikë të moshën 16 vjeqë. E di këtë gjë, do me thënë e di që ke dhe potencial për të arritur dhe për të dalë aty. Më pëlqeu shumë që të jam me këmbë në tokë, se nuk e di se çfarë do ndodh. Normal. Është gjë që ma shpif më shumë për disa artistë, që mendojnë se kanë arritur diçka dhe ne të tjerë të barazojmë me zero, ne të tjerë që e dëgjojmë me zero. Po, gjithmonë dua që të jem kjo që jam, mos më ndikoj fare fama e zemi, po mora fam, mos më ndikoj fare asë një gjë, dhe t'jem ky person që jam me këtë energji, t'jem edhe andej, edhe në t'artmen. Edhe dhe nga përgjigjesh në për kur të bëndë të snera. Po, nërmali. Vetëm pak të pjesa e kompozimit, sepse më bëmë për shtypje. Ana, ti qëfar instrumenti përdor për të kompozuar? Piano, kitar, qëfar me qëfar ulesh për të produar atë muzikën të ndër për këngët e tua? Cili është ai momenti fillestar? Ti zgjohesh natën dhe thua, më erdhi kjo tani dhe dua ta hedh patjetër këtë muzikë në anë. Mua më vjen ku do. E kuptuam, këtë gjë se je nga fix, mirë të kanë dhënë atë vizën atë amerikanët, se ti je super talent, të e kemi të vulosur, puna, më duhet të kuptoj. Po shumë merë një kitarë, apo i bje një piano, apo i shkruan ato notat me mëndje, i thua, i luan me gojë, si të funksionë? Unë kam tastierën e pianos të fotografuar në mëndje. Dhe ku do që jam, unë i di notat dhe e fokusoj, pas taj marë dhe recording app, e registroj dhe kur shkoj në shpi ose në pianos me kitarë, qatë në bjerë për mbarë. Në pëthëm, ku do më vinë dhe më shumë i bëj me piano, sepse me piano kam një repertor më të madhë, sepse kur kam qënë e vogër, qënë klasë të parë, dheri tani me piano jam marë. Pra kishën pjesë e liceut, si që dhe. Po, pjesë e liceut. Dhe aty je formuar nga ana muzikore. Po. Mësusit në lice, mënyrën se si ata kishin qasje me suksesin tënë, me mënyrën se si ti ishe, po themi, ndryshën nga fëmijët e tjerë, me talentin, me gjërën. Se nduk shpesh, që 7 vjeç, kesh një... Tani, ke pasur në mbështetje, i ke ndjerë pjesë të suksesit tënë, apo ti pikë skeptik nga këta mësusit shqiptarë që... Në lice, të gjithja ndryshë, të dini. Të gjithja ndryshe dhe nuk bëjmë dallime kush është më ndryshe se sa kush është ndryshe. Pra janë të gjithë të talentuar, po themi në mënyrën se si vjen aty. Po. Tani, ndoshta mund të kenë thënë që duhet të fokusosh më shumë tek vegla që je futur. Jo muzikë, jo të këndosh, po. Muzika e lehtë, po. Mund të kenë thënë këtë, mund të kenë thënë disa gjëra të tjera, po. Meru me mësimet, se i ke lënë mbrapa. Po. Shumë misa kanë qënë supportivë. Se kemi përëtër fakt duaj lipë në është diplomuara së rita orën. Këshu që talentin a madhe të qmimet gremi i kanë. Këshu që talenti është talent, nuk kemi që bëjme, apo për matematikën, po themi. I ke lënë, kam lënë. E kam përshtypjen se është e fokusuar të njërë, si kur të ajë që është një fëmijë e talentin që e kanë pikturë, dhe thua është i bësh pratitën matematikë, po nuk e doaj. Se doaj, atë është. Po, nërmaj që do lijet mrapa, kur ke një synim tjetër. Unë zdo dalë matematicien. Po, kjo mi të sëpën është qërë. Po, normalë. Po, mirë, po përsa i përket Luko, nuk të duket shumë Billie Eilish në momentet të caktuar? Ashtë vërtet. Dhe sugjerimi imi të ishte kështu edhe në koncert. Ishtë redaktore mode, që ishtë gjurë të shi që të thotë. Pra ndaj dhe unë një referova. Me këtë Luko, kushtë të frëmëzo? Me këtë pamjen që këse. Po, edhe unë kështu kam shef që dilja në koncert, po... Mami ishte që kuruan imajën të tani, nuk po them që s'më pëlqeu Luko i koncerti, sepse ishte... Diva, shumë ishte. Të mësa i fustani i gjatë njerë këtu ishte një sirene vërtet. Për Luko më falenderoj shumë Frederika Arti Martesor, që më mundësoj dy fustanet më të bukura që kishin aty. Dhe... Sigurisht mbështetjen e gjithë njerëzve që
Po kush të frymëzon në look? Se ti un para sa intervista pak kohë më përpara ishe me balukën franceze. Ja ku i ka balukën, se ne i tregoj. Ne i tregoj pak. Janë zjatur. E mbytë të anë nuk e lanë gjë pa i. Un bëjt çfarë të dua, bëjt si të ndihem, eksperimentoj me veten time, sepse jam akoma e re, do shikoj çfarë më pëlqen, çfarë nuk më pëlqen. Për balluket i pash me një vend, nuk e di se ku i pash, u fiksova, ja dërgova mami t'ja bëri jo. Shkova në shtëpi preva, i thash ç'kemi. Do të thonë mami duhet të themi, mos thuaj më jo, sepse kemi kuptuar. Edhe për floktë zeza. Ne për rebelizëm në përgjithësi, kështu që. Ne nuk na ngele gjë tjetër, Ana, vetëm të urojmë shumë sukses në Amerikë, duke shpresuar që të shkëlqesh ashtu siç ke shkëlqyer në shumë gjëra që ke marrë iniciativë. Sigurisht je një vajzë që ke gjithë botën përpara, zero gjëra për të penguar dhe me gjithë shpresën që pse jo atje, se këtu të paktën e tham që do të jesh pjesë e skenës muzikore dhe do të kemi. Kështë sukses edhe rrugë. Shumë faleminderit. Mirë, do të shkojmë në hapësirë publicitare tani për të rikthyer në pjesën e dytë, mos u largoni.